vit bosht, jena bosht si vlozen. Kur nën vjet, jena tash 12 vjet, a i harove 3 vjet të kopshtit? Po pëse se më thuti marë bosht që kena bo ato në shkoll? Shkoll kena bo? Po gjos dim. Po si u ka të ndisim kështu mërseldi? Aman me në filore, mersha nënt, vite me kjo, prej nëndit, se s'mersha let. Qa flet këma, unë se kam njënë të nënin hiq, kam marë vetëm 10-a, po kjo është një ishku me arume, ku jena sot, nuk mund t'i shë libat me sy, duke libat si që, që sa ma shumë që i përdori, aq ma shumë ma me sy. Asun s'kam vullnet hiq me mësu, jam guzhin, vjen me hangër, i gundome në studimeve, kam kompjutrin për para më vjen me hinë Facebook. Në banjo nuk e mësohet se vjen një rekeqe. As nga shkolla nuk e mësojnë gjo, e ku me mësu kështu mërsildi? Në qendrën kulturore të fëmijëve ka filluar konkursi i përvitshëm i fjalës artistike. Këtë vit 28 shkolla private dhe publike nga gjithë qarku i Shkodrës konkurojnë për çmimin e interpretuesit më të mirë. Mas ta shofim edhe në ditën e parë, pas sa kemi kontaktu edhe me shkollat, e kanë marrë seriozisht. Edhe në kuadër 70 vjetorit do të bëjnë më të mirën e mundshme. Ne shpresoj që t'i krijojmë kushtet që ato demonstrojnë më të mirën. Këtë të hënë filluan konkurimin në fazën e parë eliminatore, shkollat Branko Kadia, Salo Halili, Prenk Jakova, shpresa për të ardhmen dhe për parimi. Interpretuesi do vlerësohen nga një jurie përbër nga aktor, shkrimtar dhe mësues. Konkretisht në krye të kësa jurie është dramaturgu Fadil Kraja, ndërsa antar Edmond Mhili, Alketa Kraja, Irma Bilali, Qazim Qela dhe Haxhita Gani. Thank you.